teleshikues, mirë se keni ardhur në edicionin informativ për ditën e sotme. Rreshjet e fundit kanë dëmtuar aksin në rrugor në zonën e Shamarit në bashkinë e Delvinës. Rreshjet e fundit kanë dëmtuar aksin rrugor në zonën e Shamarit në bashkinë e Delvinës. Shirat kanë mbyer pjesë të aksit rrugor në tokat bujqësore. Në këto rrethana, bashkia ka njoftuar fermerët e kësaj zone të bëjnë kujdes, pasi pa u riparuar rruga nuk mund të qarkullojnë dot. Të gjithë fermerët që disponojnë tokë bujqësore në zonën e Shamarit nuk mund të qarkullojnë përkohësisht deri në riparimin e dëmeve. Faleminderit për mirëkuptimin. Shkruani një postim në Facebook për bashkiake të Elvinës Malinda Qilimi. Deputeti Alket Hyseni ka mbledhur shtabin elektoral të qytetit të Delvinës. Me shtabin elektoral të Delvinës përfunduan fazën e parë të skanimit të votës dhe shtrirje në çdo lagje dhe fshat të skemës son organizative të patronazhit. Shkon me 25 prill 2021 përfitoren e mandatit të tretë të Edi Ramës që të jetë si para punët e mëdha për Delvinën që duam. Shkon një postim në Facebook deputeti Alket Hyseni duke publikuar edhe fotografit. Me rastin e 30 vjetorit të shoqatës patriotike Çamëria, është zhvilluar një ekspozit me portrete figurative të komunitetit Çam ndër vite. Në kuadër të 30 vjetorit të krijimit të shoqatës patriotike Çamëria, tek sheshi i qytetit u hap një ekspozit ku përmes 20 stendave u ekspozua portrete të figurave të njohura të komunitetit Çam ndër vite. Hapja e kësaj ekspozite është nisur me klubin e patriotëve të rinj në bashkëpunim me Fondacionin Hasan Dasini. Është kjo ekspozit lëvizse me 15 figura të Çamërisë, u shpreh njëri prej të rinjve. Jemi mbledhur sot këtu në qytetin e Sarandës, ne, të rinjt e klubit patriotëve të rinj në bashkëpunim me Fondacionin Hasan Dasini. Kemi organizuar këtë ekspozit lëvizëse me 15 figura dëshuara të krainës së Çamërisë, por jo vetëm. Këta 15 persona janë adetar, janë shkrimtar, janë patriot të shjuar të çështjes adetare shqiptare. Kjo ekspozit që përmbahet sot në qytetin e Sarandës do të zhvillohet nesër në orën 10:30 në qytetin e Konispolit, ku ekspozita do të finalizohet me dhurimin e kësaj ekspozite në shkollën e mesme të bashkuar atje. Kjo ekspozit vjen në vazhdimësi të aktiviteteve që Klubi Patriotëve të Rinj ka organizuar me karakter kryesisht kulturor dhe adetar. Kjo ekspozit është pjesë e një rrugtimi që ka nisur nga Tirana për të vijuar mandej në Konispol, tha një tjetër pjesëtar i këtij grupi. Kjo ekspozit është pjesë e një rrugtimi që ka nisur nga Tirana, ka më rritur në Sarandë dhe do vazhdoj me Konispolin. Në fund fare do t'i dorëzohet shkollës e Konispolit. Kjo është një ekspozit me vlerat veçantat, për shkak se nxjerr në pa disa figura të shquara të Çamërisë. Impakti ishte pozitiv gjatë kësaj ekspozite dhe jemi të kënaqur me pjesëmarrjen e qytetarëve sarandjot. Shpresojmë që të njëjtën gjë të kemi, të njëjtën mikpritje edhe në Konispol, për shkak se ekspozita mbak të vlerë të veçantë dhe aty është në vendin që ka më tepër kuptim kjo ekspozitë. Nga Saranda, ekspozita vjen rrugtimin drejt Konispolit. Nu
Në 24 orët e fundit në vendin tonë ka rezultuar pozitiv 865 të infektuar nga COVID-19. 498 qytetarë të tjerë janë shëruar përfundimisht nga COVID-19, kurse në spitalet COVID vijojnë trajtimin 365 pacientë, 9 prej të cilëve janë të intubuar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u bën apel qytetarëve të mos ulin vigjilencën dhe të vijojnë të zbatojnë rregullat anti-COVID-19 dhe vendosin maskë mbrojtëse në çdo ambient jashtë shtëpisë, duke shmangur grumbullime dhe duke ruajtur distancimin fizik, duke kujdesur për higjienën vetjake në mënyrë që të parandalojë përhapja e COVID-19. Në 24 orët e fundit raste pozitive janë konfirmuar në këto bashki: 421 rast në Tiranë, 55 në Fier, 38 në Lushnjë, 35 në Durrës, 29 në Kurbin, 26 në Vlorë, 23 në Saranë, 22 në Delvin, 20 në Elbasan, 17 në Shkodër, 16 në Berat, 14 në Kavaj, Gjirokastër, Divjak, Kuçov, 13 në Mallakastër, 9 në Lezhë, Gramsh, 8 në Peqin, 7 në Mirdit, Malci e Madhi, 6 në Kukës, 5 në Rogozhin, 4 në Kamës, Dibër, Skrapar, Cerik, 3 në Prenjas, Konjëspol, 2 në Librash, Tepelen, Fusharës, Bulqiz, Memalia e Kolonjë, një rast në Korç, Tropoj, Mat, Ura Vajgurore, Vau i Dejës, Belç, Shijak dhe Poliçan. Me gjithë përpjekjet e stafeve mjekësore, 13 qytetarë kanë humbur betejën me COVID-19. Ata janë 9 qytetarë nga Tirana, 1 qytetar nga Mati, 1 qytetar nga Kavaja, 1 qytetar nga Lushnja, 1 qytetar nga Vlora, të moshave 60 deri në 80 vjeç. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale e shpreh ngushëllime familjarëve të ndjerëve. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Shikim të këndshëm të programeve tona në vazhdim.